janë në kryegjyqësatën botërore së bashku me kryegjysin Edmond Brahimaj për të mësuar më tepër rreth asaj dite. Zoti Brahimaj, atë ditë ju keni kremtuar festën e Sultan Evruzit. Ju njoftoi policia në lidhje me personat të cilët tentuan të prishin këtë festë? Policia ishte njoftuar vërpara dhe ne ishim në kremtimin dhe fillimin e saj, kur morëm vesh që ishin arrestuar dy terrorista, të cilët kishin ardhur për bërë akte terroriste në Shqipëri. Ndaj edhe beksimit ton, me këtë që janë, po edhe ndaj kundështarve të tyre të Iranit. Kështu që Zoti na nderoi që asnjë gjë s'u ndodhi, u kapën në kohë. Këtu foli edhe për sekretari shtetë Pompeu, i cili e kishte dënë më të plota që ata vërtet ishin për një akt terrorist dhe në Shqipëri, ku ishte edhe presidenti i Republikës, që ne kremtonim me dashuri, me qetësi. Kjo nuk është pjesë e besimit, po është pjesë e njerëzve që duan të krijojnë përplasje midis besimeve, midis kulturave, ku feja islame është feja dashurisë, e paqes dhe mirësisë, dhe nuk i takojnë këtij besimi. Prandaj lutemi Zotit që të kemi sa më pak njerëz të tillë që edhe ne si besimtar të besimit të fesë islame të japim atë kulturën, edukatën, mirësinë, paqen mbarbotërore. Më rritën këta dy persona brenda kryegjyqësatës? Jo, kishit informacion? Nuk rritën. Ne janë kapur te dera poligrafikut. Asa ata kishin, ne nuk dishim gjë në fakt. Po ata e kishin më të sigurt edhe i kapën më të hyrja, pa krijuar asnjë incident. Keni pasur ju gjatë kësaj kohe kontakt me oficerët e antiterrorit? Po, është të ngritur një qelizë nga kryeministri për të, edhe me antiterrorit kemi bashkëpunuar, po edhe një pranë kryeministrit për luftën kundër diskriminimit, dhunës e gjithçka e të keqe, edhe ku komitetet fetare kanë dhënë atë mbështetjen e tyre për të pasur sa më pak gjëra të tilla që nuk i takojnë njerëzve të kësaj bote. Selia e shenjtë Bektashinve, në vendin ku ndodhemi ne tani, frekuentohet shpresë edhe nga antarët e MEK, që janë pjesë e opozitës iraniane. Kjo është Zotit, këtu vjen kushdo, edhe është hapur, ne nuk dalojmë njeri, po edhe ata si pjesë e shizmit, vinë, falen, bëjnë vizita, edhe kjo është ajo. Po, në i mardënje të gush nuk kemi, për arsye, se ne jemi besimit, nuk kemi punë me politikën. Keni parë diçka të dyshim të që prej 2014-ës? Jo, asnjë gjë s'kemi parë dyshim. Ne vazhdojmë ato rritet tona fetare, i presim njerëzit, i përcjellim me dashuri dhe me paqë. Po nisi da, kemi një pyetje nga... Po? Në mars të 2018-ës ju keni qenë duke festuar festën e Sultan Evruzit. Kur u vut në dieni ju që ishte planifikuar një sulm ndaj kësaj feste? Ndodhi kapjes atyre se ne nuk më përpara nuk kishim dieni. Konkretisht çfarë ju tha policia? Policia i kishte kapur ata dhe na pyeti neve kush janë këta. I thash, ata kanë arsi gazetar, nuk kanë arsi terrorista. Kështu ka këtë dishim. Por kjo është edhe pyetja ime e radhës në fakt, se policia edhe në njoftimin për media në 2018-ën ka thënë se personat që janë ndaluar nga policia ishin me komsi iraniane, por me shtetësi gjermane dhe kishin ardhur si gazetar për të ndjekur këtë fest. Aktivitet. Për arsye se ata mendonin që edhe për të hapur një qendër botërore të Bektashive në Iran, ku kjo është e kundralishme se qendra botërore është në Tiranë, po si pjesë e shizmit edhe se edhe ka edhe Bektashin në Iran, të cilët janë në mënyrë sekrete, nuk janë të hapur për arsye vetë politika fetare që ndjekin ata, nuk është përputhet me besimin e Bektashive që është paqja, dashuria dhe mirësia. A keni ju një mesazh sot për këta persona? Po unë kam mesazhi im është që të ketë sa më shumë paqe, mirësi, dashuri, të kemë sa më pak akte të tilla që nuk i takojnë njerëzve. Është forma më e ulët e njerëzimit. Prandaj lutemi Zotit që të kemi dashuri, paqe dhe mirësi. Faleminderit Baba Mondi, nëse dëshironi të shtoni diçka për shikuesit. Faleminderit juve, falenderojmë Zotin, të kemi paqe dhe mirësi. Po nisi da, nuk e din se